Në drejtorinë e policisë së Shkodrës janë inauguruar dy sallat e reja në funksion të intervistimit të miturve. Altin Nika, psikolog në drejtorinë vendore të policisë së Shkodrës, tha se ka 4 sallat të tilla në shkallë vendi, nga të cilat njëra është për marrjen në pyetje nga oficeri I policisë të miturit, I cili dyshohet se mund të ketë kryer vepër penale në praninë të psikologut, ndërsa salla tjetër është në funksion të regjistrimit audio-video të marrjes në pyetje, e cila regjistrohet edhe në sallë dhe mund të dëgjohet edhe nga prokuroria, grupe hetimor apo familjarët. Këto salla janë hap në kujdesin e veçantë edhe të drejtorit vendor të policisë Shkodër, duke pa obligimin që ne të ruajmë me rigorozitet intervistimin, të ruajmë me rigorozitet gjitha ato detyrime ligjore që rrjedhin nga ligji 37/2017 që është Kodi I drejtësisë penale për të mitur. Nga sot e në vazhdim, çdo lloj kontakti që ne kena me të miturin që mund të jenë konflikt apo në kontakt me ligjin, ne jena të obligum që çdo procedurë marrjes në pyetje të tyre të bëhet me sistem audio-video. Një standard I tillë përkon në mbrojtjen e të drejtave të miturve, duke mos I trajtuar njësoj si të gjithë të ndaluarit e tjerë, por edhe shërben si provë për të mos patur aludime për ndryshim të dëshmive apo keq trajtim. Kjo është një risi e cila në themel ruan mirëqenien psikologjike të miturit, jep mundësi atij duke shmang ripytjen nga institucionet e tjera që vijnë mas policisë që mund të jenë prokuroria dhe gjykata, sepse regjistrimin apo deklarimin që mund ta japin dhe jep në ambientet e drejtorisë vendore ruhet me video dhe mund përdoret sistemi audio-video edhe në prokurori dhe në gjykatë duke shmang që I miturit të ripytet dhe të ripytet disa herë në mënyrë që me shmang edhe traumat dhe viktimizimin. Psikologu në Policinë e Shkodrës tha se rastet më të shpeshta të shoqërimit të miturve në polici lidhen me vjedhje dhe dëmtimin e pronës, por tashmë shqetësim I shtuar janë rastet e bullizimit të miturve në rrjetet sociale, montimi dhe publikimi I fotova apo materialeve filmike të adoleshentëve, çka ka sjellë kallëzime të shumta në polici.